Să vă națiu dalin răsti problemi. Gjithçka flasin për një krim të mirësill shtetëror. Një krim të mirësill shtetëror. Skafi. Ishte me të gjitha ligjet i ndaluar të përdoj aty ku ndodhë. Skafisti ishte i paliqensuar për përdorimin e skafit. Skafi ishte pronar i adhurim kushit, një nga qunat e taulan të balës në Londër. Në Londër. Pra e kuptoni vetë originën e skafit. Adhurim kushit. Punon akoma në Britani dhe Ben Skaf. Ardian Tase u rikthye është me origjinë nga Përmeti. U rikthye në detyrë nga dy ministrat nga Bledi Veltari dhe Ministria Kumbarë. Ardian Tase nuk plotësonte asnjë kusht për rikthimin e tij në detyrë përveç lidhjeve të forta që kishte me të dy ministrat.